Banor, festa sonë të zhvendoset në salon. Për të mbajtur atmosferën e mirë që ju ka përcjellë së fundmi, sonë të keni karaoke night. Shio, e një vloj madhju do të. Oh, karaoke! Lajmada, yeah! Ban me dojtë është? Festa sonë të zhvendoset në salon. Për të mbajtur atmosferën e mirë që ju ka përcjellë së fundmi, sonë të keni karaoke night. Shio, e një vloj madhju do të. Mit wem redet der? Karaoke. Wow! Ani live, çu mikrofone. Wow! Wow! Na ne bishpak. Wow! Big brother. 1 2. Je i madh, vllai madh. Karaoke. Ah, sa fort. Si sa fort. A veç është kështu, veç performancë ka, a? S'është. Veç. Veç kjo është për për jeshik ka. Shpym është. Jo, për jeshik ka. Me jeshim, është, është, është. Jo, jo, është me knum kështu, s'është me. Jo, se është, është. Po mikrofonat na i kem, na si e ke mikrofonat. Po, da. Qërë sa bukur. Si s'far skene. Ja. Publiku ulë, pse nalet dhe. Çto e ka mundës? Ne, as sa fort apo sa mal. Te për bukur. Zdezë, zdezë. A do të më vesh? Të zdezë. A më vesh apo më ne çto? Te par. Na, e se shumë. Do të më vesh se fort skene ka mbaru. Po dhe, më ak më vesh, pak më punë vesh bluzën me. Si dy këngëtar, për shpërndismin, për dashurin. Unë të doja. E ku është zërime, vloj malo, ku e kilona ta? Vinë që tarti. Po në dalë e recitaj një poezi ishtu. Shumë nice, e? Unë të doja. I më doja. Ljuhu gjelë bërë. Shumë vloj malo, dhe maj mire. Vloj malo, dhe maj mire. Oh my goodness. How cute. But just making one is a. Yeah, do you make no kaita? Yeah, do you move esha yo? Huh? Oh, I'm not even sure I'm scared of that. Pa pëse s'fa më vesh? Festa, festa, vazhdojnë. S'fa në e kërishtë, s'fa. Ja, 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 një shtë qështë më vesh. Atë ku kërëhët, na të parë. Se s'fasht të du, sa ishe këtu. Në ëndësh vesh më shpa. Qa dorën? Oh, çe gërbote mirë, çe gërbote mirë. Po kanë, a i bëllë në e sena? Po. A i se kjo loja, shurim, se bëbë dalë. O, te i kështë në lesë. Hajde pro, masi vesëm kove për sotë, hajde, shtë në si do mu lo. A i kupton të se qa bërë kjo? Hajde, hajde, se nuk të do. Do me thënë. Hajde, shive. Merë, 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 tësë. Qa do të mi bërë, slaj? Në qësë ju ka hejka, përshë? Po lërë më mos t'i kejë, mos t'i dhe ishë aty. Hajde. Shirë, qërta, palosë. Palosë. Qërta, shtë shumë, shumë më mirë është.